Sot rreth orës 15:22 minuta në aksin rrugor Prizren-Gjakov, konkretisht tek ura Landovicës, ka ndodhur një aksident komunikacioni ku janë aksidentuar dy kamion dhe një vetur. Dhe me këtë rast, tre persona janë duke u trajtuar në emergjencën e spitalit të Prizrenit, pohon rreshtiri i policisë rajonale në Prizren, Vesel Gashi. Në orën 15:22 minuta është raportuar për një aksident trafikën në magistralen Prizren Gjakov, pikërisht në fshatin Landovic, në nën kalimin e urës. Në këtë aksident trafikë janë të përfshirë dy kamiona dhe një automjet i udhëtarëve. Në emergjencën e spitalit rajonal janë duke u trajtuar tre persona, të cilët janë duke marrë ndihmën e parë mjekësore. Njësitet e trafikut rajonal dhe hetues të kësaj njësie janë duke u marrë në lidhje me këtë rast për shkaqet se si ka ardhur deri te ky aksident. Ende janë të gjitha njësitë në vendin e ngjarjes dhe janë duke menaxhuar me këtë aksident, ku kohë pas kohë liruar nga një krah i rrugës për shkak të natyrës së aksidentit, i cili aksident ka ndodhur mune në kalimin e urës. Sa i përket lëndimeve, ende nuk kemi një informacion, ata që mund të konfirmojnë se janë duke u trajtuar në emergjencën e spitalit. Policia ende është duke u marrë me hetimin, si ka ardhur deri tek aksidenti, po në bazë të hetimeve të para mund të dyshohet mos respektimi rregullave të trafikut, ka ardhur deri tek aksidenti në Landovicë. Ende nuk është përfunduar me shqiptimin dhe kthyerjen e vendit të ngjarjes, pas përfundimit me të hetues dhe policia do të dalë me një konkluzion se si ka ardhur deri te mirëpo ajo se nga hetimet e para dyshohet se mos përshtatja dhe mos respektimi i rregullave të trafikut nga ona e pjesëmarrësve në trafik. Menjëherë kanë dalë policia në vendngjarje të emergjencës? Menjëherë kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe janë duke marrë ende edhe në momentin ende nuk ka përfunduar me shqiptimin e vendit të ngjarjes për shkak të natyrës aksidentit. Do të thotë rruga ende është e bllokuar në drejtim. Rruga, kohë pas kohë, mirë po ka fillu që njani shërit të qarkullon, mirë po dhere sot e me njanohën, përshkak se njeni nga kamionet i cili është i përshin këtë aksident, është një pompë e cila barë të beton. Faleminderit. Gjithë mirë, shëndet.